Është edhe kryetari i hershëm i komunës tonë. Ne e tonë na ka rastis me shku në asamble. Një certifikatë, një diçka ose një diçka. Gjithë jemi dalë të knaqën burra, te mjeku, te ambulanta, te urgjenca, bazeni po ndërtohet. I kemi qendrat kryesore, Lluzhanin, Batllavën, Kërpimehin, po lulëzojnë. Me qerdhe, me gjithçka po shkojnë përpara. Atëherë këtu, veç ai i cili i ka shytë, sytë edhe nuk sheh, atëherë le të nalet pak të mendon me kokë. Rezultate ka, ku janë rezultatet e 20 viteve ata që janë shkuar? Sa ka ndrron zotliu profesion? Ka të atillë që në besuan në Hipokrat për politikë ta ndrron profesionin, nuk shkojnë këtu. Jo luks. Ti ndihmojmë njerin i cili i vyen kësaj krahine. Edhe duhet ta dim një herë për gjithmonë na. Që kjo është krahina më e madhe gjeografike nivel shtetit Kosovës.